hirin e Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga dhjata e vjetër, nga libri i dytë i mbretërve, nga kapitulli 5. Është historia e shërimit të Neemanit. Libri i dytë i mbretërve, kapitulli 5. Kapitulli 5 nga paragrafi i parë. Mbretëri 2. Naamani, komandant i ushtrisë së mbretit të Sirisë, ishte një njeri i madh dhe shumë i çmuar në sytë e Zotit të tij, sepse nëpërmjet tij Zoti i kishte dhënë fitoren në Sirisë, por ky njeri i madh dhe trim ishte lebroz. Disa banda të Sirisë gjatë një sulmi për plaçkitje kishin marrë me veten nga vendi i Izraelit si robinjë një vajzë të vogël që kishte përfunduar si shërbëtore e gruas së Naamanit. Ajo i tha zonjës së saj: "Po të mund të shkonte Zoti im te profeti që është në Samari, me siguri ky do ta shëronte nga lebra." Kështu Naamani shkoi tek Zoti i tij dhe ja tregoi çështën duke thënë se vajza nga vendi i Izraelit ka thënë kështu e kështu. Atëherë mbreti i Sirisë tha: "Shko pra, unë do t'i dërgoj një letër mbretit të Izraelit." Ai pra u nis duke marrë me vete 10 talente argjendi, 6000 sikla ari dhe 10 palë ndërresash. I qoj mbretit të Izraelit gjithashtu letrën në të cilën thuhej: "Kur të arri kjo letër, dije që po të dërgoj shërptorin tim Naaman që ta shërosh nga lebra." Në basi lexoj letrën, mbreti Izraelit grisi robat e ti dhe tha: "A jam unë valë përëndia, i pajisur me fuqin të të shkaktoj vdekjen dhe ringjalljen, që ai më dërgon një njeri për ta shëruar nga lebra? Prandaj shikoni që ai tani kërkon protekst e kundër mejet." Kur Eliseu, njeriu i Perëndis, mësoi që mbreti i Izraelit kishte grisur rrobat e tij, dërgoi t'i thotë mbretit: "Pse i grisë rrobat? Le të vi ai njeri tek unë dhe do të mësoj që ka një profet në Izrael." Kështu Naamani erdhi me kuajt dhe me qerret e tij dhe u ndal te porta e shtëpisë të Eliseut. Atëherë Eliseu i dërgoi një lajmtar për t'i thënë: "Shko të lahesh 7 herë në Jordan dhe mishi yt do të kthehet si më parë dhe do të jesh i pastër." Por Naamani u zëmrua dhe iku duke thënë: "Ja, unë mendoja, ai ka për të dalë me siguri përballë mejet, do të ndalet, do të përmend emrin e Zotit Perëndisë të tij, do të lëviz dorën mbi pjesët e semura dhe do të më shëroj nga lebra." Lumenjtë e Damaskut, Abanahu dhe Farpari, a nuk janë më të mirë se tërë ujrat e Izraelit? Nuk mund të lahesha në to dhe të bëhemi pastër? Kështu u kthye dhe iku tërë i natë. Por shërptorët e tij u afruan dhe i folën duke i thënë: "Ati ynë, në qoftë se profeti do të kishte urdhëruar një gjë të madhe, ti a do ta kishe bërë? Aq më tepër tani që të ka thënë lahu dhe do të pastrohesh." Atëherë ai zbriti dhe u zhyt 7 herë në Jordan sipas fjalës të njeriu të Perëndis. Mishi i tij u bë si mishi i një fëmije të vogël dhe ai pastrua. Pastaj u kthye me gjithë suiten e tij te njeriu i Perëndis. Shkoi u paraqit përpara tij dhe tha: "Tani e pranoj që nuk ka asnjë perëndi në të gjithë dheun përveçse në Izrael. Prandaj tani pranoj një dhuratë të lutem nga shërbëtori yt." Por ai u përgjigj: "Ashtu siç është e vërtetë që rron Zoti, në praninë të cilit ndodhem, nuk kam për të pranuar asgjë." Naamani ngulte këmbë që të pranonte, por ai refuzonte. Atëherë Naamani i tha: "Me qenë se ti nuk do, lejo që ti jepet shërbëtori tënd aq tokë sa mund të mbaj 2 mushka, sepse shërbëtori yt nuk do të ofrojë më holokauste ose flijime perëndive të tjera, por vetëm Zotit." Megjithatë, Zoti ta fal shërbëtorin e tij për këtë gjë. Kur Zoti im shkon në tempullin e Rimonit për të adhuruar dhe mbështetet në krahun tim, edhe unë do të bije përmbys në tempullin e Rimonit.
Zoti ta fal shërbëtorin e tij për këtë gjë, kur unë do të bie përmbys në tempullin e Rimonit. Profeti i tha, shkoj i qetë, kështu u nda prej tij dhe bëri një copë rrugë të mirë. Amin, fjalës të Zotit. Është shkruajtur dhe shkrimi nuk mund të hidhet poshtë se sytë e Zotit sillen në të gjithë sipërfaqen e dhëut për të gjetur, për të shfaqur i fuqishëm tek ato që kanë zemrën e përsosur përpara tij. Pra është shkruajtur dhe shkrimi nuk mund të hidhet poshtë se Perëndia kërkon të gjejë një njerëz në të cilin do të zbulohet forca e Perëndis, hiri i Perëndis dhe lavdia e Perëndis. Dhe në atë kohë që lexojmë, sytë e Zotit kërkonin dhe gjetën Naamanin. Naamani, një komandant i ushtrisë siriane, ku të cilit Perëndia kishte parë diçka në te, sepse Perëndia është ai që i kontrollon dhe që njeh shumë mirë njerëzit, të gjithë njerëzit. Leqë, si do që të jetë, Zotit i përket që të shikoj të gjithë bitë e njerëzve. Pra, pa dhe daloi në Naamanin sirian diçka që i pëlqente atij. Dhe kështu përpara krijimit të botës krijoi një plan që ta drejtoi Naamanin një moment të thotë se tani kam njohur se nuk ka Perëndi tjetër në të gjithë faqen e dheut përveç se në Izrael. S'ka Perëndi tjetër. Vetëm një është, që është Perëndia i Izraelit. Por që të arrijë deri aty, Perëndia tani kishte krijuar një plan të bukur, sikur se këshilla dhe mendime të mira ka Perëndia për të gjithë njerëzit dhe veçanërisht për ata të cilët i ka paranjohur. Se një moment kur të zbulohet dashuria për te dhe do të tharras, ai do të pranoj ftesën e ti. Dhe kështu pra e bekoi Perëndia si komandant që ishte, bënte shpëtimin në përmjet ti në popullin e Siris dhe si rezultat ishte bërë shumë i madh në sytë e mbretit të ti dhe nderohej nga i gjithë populli. Kështu pra u bë me Naamanin. Por tani dhe mesazhi është se si Perëndia do të arrijë në rezultatin e pritur. Dhe mesazhi është se Perëndia vepron dhe bashk vepron në mënyrë që të përmbushet plani i tij, çfarë do plani i tij të jetë, vetëm me shërbëtor, ku karakteristikat e shërbëtorit janë: e para, për ulje, sepse ka Zot; e dyta, besim tek Perëndia; shpresë dhe dashuri. Dhe nuk ka mënyrë tjetër, e vetmja mënyrë me të cilën vepron Perëndia dhe bashk vepron me njerëzit është të gjej shërbëtor, të bashkëpunoj me ta, t'i drejtoj ata dhe ato me përuljen dhe me bindjen e shërbëtorit të bëjnë në të gjitha vullnetin e Perëndis, sikur se ai ose ka për të patur marrëdhënie të ngushtë me ta, ose duke vendosur në zemrën e shërbëtorëve vullnetin e tij, Perëndia ta përmbush në të gjitha. Kështu pra, si pas vullnetit të Perëndis, u rëmbyje një vajzë e vogël dhe përfundoi si shërptore e gruas të Naamanit.
ku kjo vajzë e vogël nga populli izraelite ishte një vajzë me një zemër të hapur ku të zbuloj dhe të përmbush tek ajo përëndia vullnetin e ti të zbuloj pra vullnetin e ti përëndia tek ajo vajzë nga të gjitha vajzat do të guxoja të thoja të popullit të Izraelit një vajzë gjeti përëndia të cilën e thirri për të berë atë vepër që beri dhe e drejtoj atë vajzë në shërbesën e për t'i shërbyer gruas të komandantit I cili ishte I fort, ishte I madh për para mbretit dhe I nderuar për para të gjithë popullit të Siris. Por, në planin e ti përëndia, kishte parashikuar, kishte programatizuar edhe një prov shumë të rënditëse lebren, ku me anë të kësaj lebret, përëndia do të arrinte në fundin e pritur. Dhe fundi I pritur ishte që Naemani të besonte tek I plotfuqishmi Perëndi. Nëpërmjet lebres, nuk kishte mënyrë tjetër, nuk kishte mënyrë tjetër. Dhe kështu, kjo shërptore, sikur se e pa Naemanin se ishte me të vërtet njëri do të thot, emrin Naeman do të thot njëri I kënaqshëm dhe I gëzuar. Dhe duke I parë me të vërtet të till Naemanin, ajo e shprehu tek gruaja Naemanit duke thënë, uroj që Zoti im, thot për Naemanin, të shkonte tek profeti në Samari, sepse ai do të shëroj atë nga lebra që e ka plakosur. Pra është kaq person I rëndësishëm ky Naemani, ku vetë Zoti jonë Jezu Krisht e flet në dhjatën e re, në fjalën e tij duke thënë se shumë lebroz ekzistonin në Izrael, por një u shërua nga Eliseu dhe ai ishte Naemani dhe jo nga Izraeli, por nga Siria. E kuptoni pra të dashur vëllezër dhe motra se sa person I rëndësishëm në sytë e Perëndis ishte ky njeri. Përse vallë, do të shohim në fund. Vajza, ajo vajzë, shprehu një urim. Nuk e kishte parë herë tjetër, nuk kishte ndodhur herë tjetër që nga profeti të shëroi një lebroz. Nuk kishte ndodhur ndonjë një herë tjetër një mrekulli e tillë. Nga një profeti Perëndis të shëroi lebra. Dhe rezultati është se ajo gruaja Naemanit ja tha të shoqit. Dhe këtu vazhdon dhe zbulohet karakteri dhe përseja se përse e zgjodhi Perëndia pra atë njeri Naemanin me pak fjalë që të gjendet në te të bëjë një ky shembull, të bindet pra profetit të Zotit dhe të ketë një rezultat të mrekullueshëm të shërimit. Naemani e dëgjoj, nuk e di nëse besoj, por të pakten shpresoj në Perëndin, ku është karakteristika e parë, ose ta them pak me qartë, besoj duke shpresuar, ose mos val mund të ekzistojë një profet I tillë, apo një Perëndi I tillë që mund të më shërojë nga lebra ku është një sëmundje e pashërueshme, ku e drejton njeriu direkt në vdekje dhe mundësisht me kushte kaq të vështira, kaq të këqija që të shohësh trupin tënd të shkrihet dhe të izolohesh, të vetmohesh nga të gjithë të tut. Ai njeri kaq I bekuar. Kjo ishte karakteristika bazë e para e Naemanit. Shpresoj në Perëndin. Vallë. Ose ta them, ashtu si kurse dua ta them unë, ja të shoh tani çfarë mund të bëj Zoti. E di se Perëndia mundet, e di se Perëndia don, por o Zot Perëndia im, le të shoh tani çfarë do të bësh, çfarë mundesh të bësh
por me shpresë. Dhe jo duke qenë I mpakur me besim dhe jo me mosbesim. Me dashuri tek Perëndia dhe jo me ankesa tek Perëndia. E them dhe një herë tjetër të dashur vëllezër dhe motra, sikur se ma tha Perëndia, me besim në Perëndin, jo me mosbesim. Me shpresë në Perëndin dhe jo me ankesa, nuk mund bëhet asgjë. Dhe me dashuri ndaj Perëndis. O Zot, vetëm ti më don. Vetëm ti mundesh, o Zot, vetëm ti dëshiron. Diçka kështu Perëndia e bëri zemrën e Naimanit të tillë në mënyrë që Naimani u përgjigj. U përgjigj në ftesën që I dha Perëndia. U përgjigj në veprën e Perëndis. Shko tek profeti Elise. Dhe sigurisht nga ana njerëzore, njëri pa ditur se si vepron Perëndia, shkoi tek mbreti I tij dhe I tha mbretit të tij, kështu më tha ajo robinja që është në shtëpinë time. Dhe mbreti I tha, shko, shko, e don mbreti shumë këtë komandant të tij. E duan të gjithë, sepse Perëndia ishte me te. Dhe I dha edhe letër mundësisht autorizim duke I thënë të lutem shumë të dërgoj shërptorin tim që ta shërosh por mbreti në Izrael është Jorami I dytë I biri I Ahabit I cili nuk ka as besim dhe as dashuri tek Perëndia një mbret I cili I larguar plotësisht nga Perëndia në shkelje në mëkat dhe në paullësi Mëkati I Joramit 2 nuk mundet që t'i jap as besim, as shpresë dhe as dashuri në zemrën e tij që me anë të tij të veprojë Perëndia. Dhe në vend erdhen mendime dinake dhe të liga në mendjen e tij. Do t'ju them unë pse erdhi që të gjej shkak mbreti I Sirisë të na sulmoj. Por e falenderojmë Perëndin se Perëndia dëgjon. E dëgjoi Perëndia e informoi shërbëtorin e tij Eliseun, profetin. Dhe I qënë fjalë Eliseu mbretit Jeroboam përse ishtë qyve robat e tua nga frika robat e tua jo nga përullja për para përëndis për nga frika ishtë qyve robat e tua thuaj të vi këtu dhe le të njohë se në Izrael ka përëndi dhe ka profet në Izrael dhe është diçka shumë rëndësishme e din se ekziston përëndia në kishë dhe se nuk është që nuk interesohet e din se është Perëndia në kish dhe që të don dhe se mundet të bëj gjëra të mrekullueshme akoma dhe lebrën ta shëroj me qoftë se ti të ke për ta besuar mund të bëj gjëra kaq trënditëse kaq gjëra të lavdishme mbreti Jorami u gëzua shko shkoj tha edhe e dërgoj tek Eliseu Eliseu është shërbëtori Perëndis. Por këtu të shohim edhe të keqen në klapa, e themi, karakterin e keq të Naimanit, ku nuk ka për ta ndihmuar këtë karakter. Çfarë bëri? Vajti tek profeti I Izraelit me kual, me çndroi në karrocën e tij tek porta e shtëpisë të Eliseut dhe e thirrri Eliseun. Por Perëndia I ndriçoi mendjen Eliseut dhe I tha mos dil jashtë, sepse ka për të ta dhënë ty lavdin. Dhe çfarë bëri? Dërgoi shërbëtorin e tij Eliseu, shërbëtori I ditë këky. Dhe I thot, shko thuaj një mesazh të bukur në Naimanit. Shko e thuaj të shkoj të futet në lumin e Jordanit, të lahet në te, të futet 7 herë në ujë dhe të dalë dhe do të shërohet. Lavdia e ti, e karakterit të ti, krenaria e ti, shprehet vetëm me zëmrim. Vetëm nga krenaria vjen, vetëm nga krenaria vjen zëmrimi. O Zot, na ndihmo mos të zëmrohemi, sepse kur të zëmrohemi, humbasim rastet që na jep Perëndia.
dhe është për pak ta humbasë rastin që i dha Perëndia. U zëmrua Nemani dhe iku, tek paragrafi 11. Nemani u zëmrua dhe iku, thot fjala Zotit. Dhe mundësisht tha, arsyet për të cilat u zëmrua, i shprehu arsyet, dhe u largua nga bekimi Perëndis. Do të thoja për sot, u largua nga kisha, u skandalizua, sepse ndryshe i priti dhe ndryshe erdhën gjërat për para ti. U shqetësua, të dashur vëllezër dhe motra, çfarëdo që të ndodhë në jetën tonë, Perëndia e lejon për të mirën tonë, sepse në përmjet ti, Perëndia do të sillë fundin e kërkuar. Ka diçka Perëndia për ty, ka për të të quar dikund, do të bëjë diçka në jetën tënde, diçka shumë të madhe në jetën tënde, sepse është e mrekullueshme lajmi që të besoj i lavdishmi komandant i Siris, të besoj dhe t'i afrohet Perëndis të Izraelit. Kjo është përulje, kjo është bekim. Por Nemani është mësuar ndryshe. Kishte mësuar të jetë kudo i lavdishëm, i fort, të gjithë të dalin dhe të adhurojnë, të gjithë të dalin dhe të dridhen për para ti, ta respektojnë, të themin ndryshe, ta nderojnë, ti binden ati. Dhe tani kush është ai ku unë erdha në mbi kuajt dhe mbi karrocën time dhe nuk doli as të më takoj, dhe kishte bërë një plan të bukur në mendjen e ti. Zotit të naruaj për planet që bëjmë. Dhe t'ju them dhe diçka ku e besoj, nuk është shkruajtur, por ky plan besoj se djalli e ka vend në zemrën e ti. Mendime djalli vendos në zemrën e ti në mënyrë që t'ja humbe shpresën. Tani që do të shkosh, do të dale jashtë, kështu mendon të Nemani. Do të dale jashtë profeti, do të qëndroj për para ti, do të tharras emrin e Perëndis të ti, do të levis dorën e ti mbi pjesët e sëmura, do të vi pra mbi mua dhe do të më shëroj. Do të më shëroj, kush, profeti? Lexoj edhe një herë tjetër. Ai ka për të dalë me siguri për ballë me jetë. Do të ndalet, do të përmend emrin e Zotit, Perëndis të ti, do të levis dorën mbi pjesët e sëmura dhe do të më shëroj nga lebra. Pra s'ka të bëj as pak me atë që ka për të bërë Perëndia. S'ka për të adhuruar profeti, s'ka për të adhuruar, s'ka për të shëruar profeti, Perëndia ka për të shëruar. Perëndia ka për të bekuar duke përdorur shërbëtorin e tij, sepse me shërbëtor veprën Perëndia. Por shërbëtori i Perëndis, Eliseu, nga që ka zbules se çfarë ka dhe se si vjen Nemani Siriani, pavarësisht se beson dhe shpreson, nuk i afrohet Perëndis ashtu sikur se duhet t'i afrohet Perëndis. Kundrështojeni djallin, do të ikë, atëherë afrohuni Perëndis dhe atëherë Perëndia do t'ju afrohet ju. Nëse nuk ikën djalli, nuk mund t'i afrohesh Perëndis, sepse në mes tejet dhe Perëndis është djalli i cili është pengesa. Por që të ikë, ti duhet ta kundërshtosh. Dhe si duhet ta kundërshtosh? Duke qëndruar në besim. Dhe me çfarë mënyre do të fitosh? Një është mënyra, tek të përulurit Perëndia jep hir. Fitoria vjen në jetën tënde me anë të përuljes tënde. S'ka mënyrë tjetër që të fitosh. I zëmëruar, i egërsuar, ku nuk u be sikur se ai e kishte menduar, apo sikur se djalli mund t'ja kishte vënë në zemër me mendimet e tij, u skandalizua, u egërsua dhe iku. Ma ku shkon njëri i Perëndis? Bëre kaç rrugë të vish këtu. Një hap është përpara që të marrësh bekimin dhe ti largohesh dhe ti ikën. Zoti të na ruaj. Dhe atëherë përsëri Perëndia ndërhyn me shërbëtorët.
Cila është karakteristika e shërptorit? Është për ulja. Dhe në për ulje gjen hir shërptori nga Perëndia dhe bën atë që i thot Perëndia edhe pse nuk e kupton. Sepse ajo shërptori shërptorët e Nëmanit ishin nga jo hebrejt, por e donin Nëmanin. Nga që janë shërptor, nga që janë që i shërbejnë Nëmanit, dhe këtu të them diçka të dashur vëllezër dhe motra. Nëse mësojmë, sepse Perëndia nuk është i padrejtë të harrojë veprën tënde dhe mundin e dashurisë tënde, sikurse shërben dhe u shërben vëllezërvet. Nëse mësojmë ti u shërbejmë të afërmit ton, sepse e duam sikur veten ton, vëllain ton, me dashurinë e Perëndisë që jepet në zemrat tona, dhe e duam sikur se Krishti na ka dashur, farefisin ton, të afërmit ton, nëse mësojmë që t'i shërbejmë edhe në ambientin kudo që të ndodhemi, Perëndia të premton se ka për të të zbuluar, ka për të të shfaqur dhe ka për të të dhuruar hirin e shumëllojshëm të tij, që ti ta managjosh atë. Hiri nuk është vetëm që sjell shpëtimin ton. Nëse ke hir nga Perëndia, çfarëdo që të bësh do të ketë mbarësi. Por që të kesh hir nga Perëndia, duhet të jesh shërptor, shërptore. Dhe çfarë thot fjala e Perëndis? Shumë trënditës e sot kjo për mua. Dhe kështu, në atë kohë, mbi shërptorët dhe shërptorët e mi, vetëm, e unë e them këte, do të jap frymëntime që të profetizojnë. Çfarë do të bëjnë tani shërptorët e Nëmanit? Do të profetizojnë tek Nëmani. Dhe si do të profetizojnë? Sepse Perëndia do të veprojë në zemrat e tyre. Do ta çojë zemrën e tyre që të vendos fjalën e tij në zemrat e tyre dhe të dalë nga goja e tyre fjala e Zotit. Dhe çfarë do të thojnë me përulje? Do të thojnë Nëmanit zotërisë të tyre, at in. Shikoni se çfarë respektit kanë për Nëmanin. Përse? Sepse janë shërptor të tij. I shërbejnë, nuk i thojnë zotëri, nuk i thojnë pronar, sepse e duan. I thojnë atin. Në qoftë se profeti do të kishte urdhëruar një gjë të madhe të bëje, ti nuk do ta kishe bërë. Dhe çfarë të tha tani? Shko, lahu dhe do të pastrohesh. Ma kaq larg erdhe të shërohesh. Përse nuk i bindesh fjales të profetit? Por ai nuk kuptoj në krenarin e ti. Nuk kuptoj që të lahesh dhe të pastrohesh ishte fjalë Perëndie. Dhe ai mendoj se do të shkoj të lahet në lumin e Jordanit që të pastrohet. Dhe thot, kaq lumen kemi, atje nuk lahesh a doton, të vje këtu të lahem. Por nuk flet për të larë, por flet për të shëruar. Dhe si? Për të shëruar me bindje në fjalën e Perëndis. Pika kritike e ndërhyrjes të Perëndis është bindja në fjalën e Perëndis. Në fjalën e profetit që ishte Eliseu dhe sot është fjala e Jezu Krishtit. Pra nuk mund të bindet njeriu në qoftë se nuk e heq armaturën e krenaris në te. Është një armatur krenaria. Të jep lavdi krenaria. Kur njeriu përullet me antepagzimit, Perëndia e vesh me Krisht. Kur njeriu nuk përullet, djalli vjen dhe e vesh me armaturën e krenaris. Por e falenderojnë Perëndin për shërptoret e Nëmanit dhe e falenderoj Perëndin për zemrën e Nëmanit e cila është e but. Sa po dëgjoj nga shërptorët e ti, nuk tha, ba, ku dini gjeju? Jo, nuk qëndroj në mendimet e ti. Por tham vete, thua Perëndia do t'a bëj këte. Mos val do t'a bëj me të vërtet. Thua se Perëndia do të më shëroj nga lebra. Dhe shpresa që ishte krijuar atëherë nga shërptorja, nga ajo vajza izraelite në shtëpinë që shërbente gruas të tij, u vërtetua nga shërptorët që kishte me vete.
dhe tha, thua Perëndia të veproj? E keqja, e pa mundur, nuk bëhet. Tani, zgjedh rrugën që do të ndjekësh, rrugën e shpresës, apo rrugën e humbjes. Rrugën e besimit, apo rrugën e mosbesimit. Rrugën e dashuris, apo rrugën e mungesës të dashuris. Kjo mvaret nga ti. Sot Perëndia na e shpjegon këtë. Mua ma shpjegoj. Thua, të kenë të drejtë shërptoret. Nuk i përçmoj mendimin e tyre, nuk ju foli keq. Por çfarë bëri? Ju bind atyre. Kujt ju bind? Shërptorëve? Jo, ju bind Perëndis. Sepse shërptorët shprehen për uljen e tyre vullnetin e Perëndis. Dhe ai hapi zemrën e tij, jo vetë, por Perëndia e hapi zemrën e tij që të kujdes, t'i japë kujdes fjalës të Eliseut. Dhe hapi mendjen e ti që të kuptoj dhe të bindet. Dhe shkoj. Shkoj. Dhe u shit në ujë një herë. Asgjë. Dy herë. Asgjë. Por jo duhet të bëj gjithë vullnetin e Perëndis. Të zhytej në ujë 7 herë. Dhe kur doli, e pa besueshme, plotësisht i pastër. Plotësisht i pastër doli. Kush e bëri Eliseu këte? Jo Eliseu, por Perëndia e bëri Neeman. Për këtë arsye, tani e kuptove. I gëzuar, kthehet dhe thot, atë që donte Perëndia të dëgjoj, vjen dhe thot. Atë që donte Perëndia që të thoshte Neemani, nuk tha të falemderit o profet i Zotit, sikur se kur erdhi që më shërove, por tha, u kthye tek njeriu i Perëndis, ai dhe gjithë suita që ishte me te, qëndroi përpara tij dhe tha, tani e pranoj. Çfarë do të thotë se e pranoj? Do të thotë kam provoj personale. Dhe është e rëndësishme, vëllezër dhe motra, të kemi provoja personale me Krishtin. Atëherë keni njoftur Krishtin. Atëherë tani e pranoj nga vetë provoja që kalova se nuk ka asnjë Perëndi në gjithë dheun përveç se në Izrael. Dhe kështu pra u realizua plani i Perëndis. Tani doli Eliseu. Tani nuk ka më frikë Eliseu se mos do t'i thotë të falemderit Elise që më shërove. Tani aty ku shkoi nuk e shëroi Eliseu, nuk ishte aty Eliseu, aty ishte Perëndia vet. Tani e kuptoi se Perëndia është ai që është i plotfuqishmi dhe s'ka gjë të pamundur për te dhe që bën të gjitha gjërat. Vetëm në Perëndin mund të shpresojmë dhe shpresa jonë të jetë me rezultat e sigurt. Vetëm tek Perëndia. Tek asnjëri tjetër, kushdo qoftë ai, mbret, po, çfarë bën mbreti? As edhe shërptori. As edhe shërptorët e Perëndis. Vetëm në Perëndin shpresojmë. Por nga që shpresojmë në Perëndin, ju bindemi shërptorëve të ti. I bindemi zërit të përulljes. I bindemi zërit të hirit të Perëndis. Dhe tani shpreh me kënaqësi të madhe falënderimin e ti, sikur njën nga 10 lebrozët që u kthyen, që të 10 u shëruan në dhjatën e re, ju tha Zoti, shkoni tani tregojeni veten tuaj tek priftërinj dhe gjatë rrugës për tek priftërinj panë që po shëroheshin nga lebra, dhe sa po vajten tek priftërinj ishin pastruar plotësisht. Dhe të 9 të gëzuar u kthyen tek shtëpitë e tyre. Ato e morën shërimin, por shpëtimin nuk e morën. Kurse një u kthye, lavdëroi Perëndin, e falenderoi Perëndin dhe Zoti i tha, shko, besimi yt të shpëtoi. Çfarë don të të jap? Merri të gjitha sa kam me vete. Eliseu i tha, nuk dua asgjë, të gjitha jepja Krishtit. Po sa më pëlqen kjo. O Zot Perëndie. Merri të gjitha. Çfarë don të të jap? Dhurata, arë, argjend, ndërresa. Dhe Eliseu tha, unë zbër asgjë. Unë përse të marë?
derisa nuk bërë asgjë. Shko, jepja të gjitha ati që i bëri të gjitha për ty. Amen, vëllezër dhe motra. Për këtë arsye, sa bukur që është që lavdia që i përket Perëndis të jepet në Perëndin. Sa e rrezikshme është nëse japim lavdi njerëzve. Dhe më rrezikshme akoma të japim lavdi vetes tonë. Po. Zoti të na ruaj. Tani don të vazhdoj adhurimin e tij, të vazhdoj adhurimin dhe falënderimin e tij tek Perëndia. Besimi i tij tani më është i gjallë. Do të marr dhe nga toka e Izraelit që të ofroj flijime Perëndis. Eliseu i tha, bëj çfarë të ndriçoj mendjen Perëndia. Dhe rrefen duke thënë se un kam një mbret që beson tek Perëndia e Rimonit dhe un jam gjithmonë pranë tij. Dhe mbreti kur të futemi në tempullin e Rimonit e adhuron Perëndinë e tij edhe adhuroj edhe un me te. Me fal, i thot profetit. Dhe profeti Elise i thot diçka që është shumë e rëndësishme. Shko në paqe. Shko i qetë. Përse sepse beson në Perëndin, se Perëndia që veprej në trupin e ti, do të veprej edhe në zemrën e ti, si pas vullnetit të ti, do të gjejmë mënyrë ta qliroj. Nuk i thot, beje, as nuk i thot mos e bej. Por i thot, Perëndia ka për të ndriçuar se çfarë të bësh. Amen, vëllezër dhe motra. E, po mirë, nuk vazhdon ta mësoj tani Eliseu, ki kujdes mos bëj këtë, po bëj tjetër, vetëm Perëndin do ta dhurosh lere Rimonin. Mos u bëni shumë mësues, sepse do të vini në gjykim më të madh. Lere Perëndin të të mësoj, të të drejtoj, ti atë që mund të bësh është të lutesh për te. Amen.